ka ende një tendencë propagande për të shkëputur vëmendjen nga kriminali kryesor i akuzuar sot nga politika shqiptare, nga politika jo vetëm shqiptare, ndërkombëtare, nga gjykata amerikane si autori i goditjes së institucioneve i përpjekjes për të rëzuar opozitën, për të eliminuar opozitën dhe për të eliminuar sistemin politik në Shqipëri. Këto gjërat pastaj, këto të voglat janë limonada, kuriozitetesh, let ekzistojnë Facebook,